Shefe Shefe shërbimi. Gabim, gabim ishte. Tash i byroja rrethit se keni listë, po tash i kështu themi. Jo po dale se edhe këto kanë fjalën se me deputetët këta merren tani. Dili në në qytet, dili te Bash. Ajo është shkarkuar. Mbroni zonën atje dhe Se kjo Flora Gjoka çfarë është kjo? Jo. Flora Gjoka, Je e dobët, ka qenë Është mjeke pediatre, shumë e mirë. shefe shërbimit ambulator të Beratit. Të rri, të rri. Të ri. Të rri kjo. dakord. Pastaj rrethi kur kur të shikojnë le të bëjnë si duan. Po, në këtë të këtij Delibashi. në faqen 2 keni vërejtje tjetër këtu. Në vend të Adil Delibashit, këtë Drini Husesanin. Po, po. Ë? I naftës është dhe ky. Inxhinier Pus ishte. Inxhinier Pusi. Këtë mirë e kanë bërë këtë, e kanë shkarkuar këtë Adilin me qytetin Stalin. Se Po mirë, mirë, qartë, qartë. Në faqen 3, hiqet ky Asim Kosova, se është shkarkuar, thot, si kryetar kooperative, dhe propozojnë një përgjegjës sektori në kooperativën e Terp. Tashti, Lazar Koka me këtë Stiliano Bandilin. Po Lazar Kokën ta heqin atë mos e heqin. Se Lazari është këtu në aparatin tonë. Ky punon Instruktor. një legjislaturë është zgjedhur. Ta Është mbaj. kryetar komisionit. Është kryetar komisioni. Po e, jemi nisur vetëm se është këtu. Po, mor, po, Instruktor. Dakord? Dakord. Se fundi fundit këtu është, po mund mos jetë shumë kohë këtu. Më mirë është të ri ky ky. Ta lëm Lazarin. Kristaq Kulën, mirë. Dakord kështu me Beratin. Dakord. Tash i ke Dibra, çfarë vërejtjesh ke? Dibra jo vredja që është bërë që të kemi një nga miniera. Numri 24 Dila Veda, Brije Kurtin. 15, 16 s'kemi në vërejtje. Propozohet Violeta Kola të hiqet, se ka ndru vendin e punës sot. E shtojmë këtë gjyqtarin. Po kjo Violeta Kola që ka ndryshuar vendin e punës, ç'do me thënë? Ka qenë drejtoresh ndërmarrje, tash është mësuese. Drejtoresh ndërmarrje ka qenë? Sigurisht, se është kimiste dhe është në shkollë tek profesionale. E po, se bëri do drejtoresh ndërmarrje, prandaj hoqën. Dakor. Tashti Sheza Balliu. Hiqet dhe kjo. Është ngarkuar me shumë detyra. Po Këtë tash- kanë zgjedhur dhe në byro, për këtë e propozojnë atë. këtë. Me që kanë zgjedhur dhe në byro, antar byros, po ta zënësoj me një tjetër, ka disa legjislatura, se s'ka ndonjë tjetër, vaj- vajzë e mirë është. Ore, ky kuvendi popullor, mos e marrin këta rrethet sikur është në një mbledhje kështu e këtyre për të bërë fjalim, për të marrë duar trokitje? Kuvendi popullor është organi më i lartë shtetëror. Ça ça bëjnë kështu? Jo, që rrethet i mori mirë programisht, po si i themi edhe neve se A po mirë pra, si i themi, po jo se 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 këtu ky është organi më i lartë, aty, aty vendosen ligjet e shtetit. Ça ça do bëjmë ne kështu? Ë? Po po le të zgjidhet punë e madhe, çu bën? Domethënë është e mirë, është Po janë të vetmit në republikitet parlamentar. Për shembull, kupton? Si si kështu? Kjo është gru shumë e nderuar. E pse pse është E lidhur me gratën e fondshme. A ere pse pse të vëm këtë kryetare e këshillit ç'është kjo? po si, si personalitet. E lëm. Jo, e morën Jo Violeta. më Zhez, Shezan, Shezan. Sheza. Ta lëm atë. Oh. Tashti, do të Vladi hiqet. Mirë, dakord hiqet ky për këtë që ka bërë. Edhe vihet ky tjetri. Dakord. Në faqen 6 është ky Dilaver Deda, të mos rizgjidhet, thot për dobësinë punë. Mirë. Ja me këtë Kujtim Gjokën, inxhinier miniere. Si e propozoni ju? Kujtim Gjoka, inxhinier miniere. Në në Bulqizë. Me E njeh ti? Po, po. E njeh them? Po. Kush është ky? Ky është inxhinier që punon në tash inxhinier inxhinier që punon në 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 Bulqizë. Mirë, është i mirë po. Është Ismail Lloshën. Jo, jo, mirë prit gjën. Po, a më mirë Ismailin apo këte? Jo, më mirë këtë. Këtë që thoni juve tani. Se më mirë Ismailin. Më mirë Ismailin, se. Se Ismaili është Ismaili është i mirë. Për inxhinier. Si Në Bulqizë. Po. E mirë. Më mirë është Ismaili këtu. Më mirë Ismaili këtu. E mirë. Mund të mesë aty. Tri herë shkoi tek këtu. E, e, është një çik ashtu. Ajo zona ku ku e ka fshatin aty është me qafën e Bulqizës ndahet. Po të mbetet madh është mirë. E aty është. Edhe fa, edhe familjen akoma aty. e ka. Pela. Jo, mal Lanibar, Lanibar, po. Po mirë, atë të vëm këtë Thash, është punëtor. Raportet e punës e radhës është është novator është profesion, shumë njeri i kurvat. Edhe si ka kemi të vazhdojmë. Po kush e ka e kanë propozuar rrethi? Jo, Po ja dili ato se s'dihet rrethi si se ka ka. propozuar. Po s'dihet si ka. Dale, or, dale, po si vendosim neve. Se, a, a e ka propozuar rrethi? Edhe se po se ka propozuar ata mos. Se ka dhe ndonjë Se ka dhe ndonjë gjë kështu. E ke aty më mjel në rreth. Se kanë rrethin duket shumë. Se pa ma të rrethit ne. Nuk e kanë propozuar rrethin. Se kanë propozuar. Jo. Lëre këtë që kanë propozuar ata. Inxhinier, inxhinier. Kujtim Gjokë. Atë që kanë propozuar ata. Se se dim neve, se dim. Se s'ka rrethit. Qoftë se kanë. Dale, po po, na i thuaj ti pastaj. Tashti në vend të Nexhmijes që do rizgjidhet në Tiranë, Alfred Seminin propozon ju kapiten anijes, ë? Dakord. Mirë. Pastaj Si si zonë do Shyret- ndryshoj? Si Pardon? si zonë? Mirë, mirë, Si zona zona ndryshojnë ju. rregullohet tash. Ne themi si Zona i rregullon rrethi ato. Shyret e Petraqi mbeten, kështu siç i keni lënë ju. Po? Shiko, po këta janë janë zgjedhur tash. Kanë qenë këto. Kanë qenë. Pse i heqim? Edhe për për problem pastaj është. Pse ti heqim neve? Ju s- Nuk bëhet ajo. Kemi 30.000 arsimtar, 50.000 arsimtar janë të rrepit. E di, e di, po të nuk lotroj. Në një legjislaturë jetë kjo politinia. Edhe duhet të jetë edhe nga minoriteti kjo. Jo, s'është. S'është minoritet. Se është? Jo, mirë. Politini? Burri do burri. Burri është nga Burri, burri do. nga Kavaja. Duket nga Durrësi nga Kavaja. Politini? Kush e di? Po burri e Se ka nga që të Durrësi. dyja këto, shiko, që të dyja janë zgjedhur në një legjislaturë. E të dyja ti heqish tash I lem, i ose lem. të heqish një pse kot. E mo s'ka. Lere të shetët i ke. Po rrethi madh ai, po rrethi madh është. Tash ti tjetër çka ke ti Tet. e hiqni. Mirë, mirë. Këte vendo, e vini këte bukurie rruge, ha? Mirë. Mirë. Mirë, ka vërejtje tjetër këtu për Durrësin. Ka është, është ky tjetri. Ja ti marrim me radhë.